Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kosova shkon në zgjedhjet e parakohshme. Deputetët e kuvendit edhe këtë të marrë dështuan ta zgjedhin presidentin. Në seancë morën pjesë vetëm deputetët e mazhorancës, duke pamundsuar kështu krimin e quorumit për votimin e presidentit të ri. Seanca nisi të hënën ku lëvizja vetëvendosje propozoi Feridi Rushitin dhe Hatice Hoxhën si kandidate në mungesë të një konsensusi politik. Në raundin e parë, Rushiti siguroi 63 vota, ndërsa një votë shpallë pa vlefshme, duke mbetur larg quorumit të nevojshëm prej 80 votash. Bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese, brenda 45 ditësh, Kosova shkon në zgjedhje. Pasi përfundoi afati i gjykatës kushtetuese për zgjedhjen e presidentit dhe pas shpërndarjes kuvendit, kryeministri Albin Kurti akuzoi opozitën se me sjellje jo shtetërore dhe anti-institucionale pamundsuan zgjedhjen e presidentit. Tash sa kohë sjelljet e kësaj opozite janë krye këput jo shtetërore dhe anti-institucionaliste. Ajo është interesuar vetëm një gjë: bllokimin e qeverisë sonë, e cila në këtë mandat ka rezultat historik. Në këto rrethona e gjithë kjo blokad opozitare përmes bojkotit të seancave plenare nuk mund të quhet ndryshe pos mosnjohje e rezultatit zgjedhor dhe vullnetit popullor të shprehur qartë me 28 dhjetor të vitit që lan pas. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Arjan Tahiri, kritikoi qasjen e kryeministrit Albin Kurti, duke akuzuar për veprime jo kushtetuese, mungesë të konsensusit dhe përdorim të gjuhës fyese ndaj opozitës. Ai tha se si pasojë e këtij vendi po përballet me prirjet për cënim të rendit kushtetues. Që kjo është gjendje me bo pazore të pozitave. Nuk jem të interesuar me bo pazore. Jem të interesuar me pos konsensus edhe me bo zgjidhje. Nuk e ka pos atë vullnet, andaj nuk e ka dërgu ftesën, dërsosoj përket të demonstratave, protestave. Hera e por, prej kur është themelu, kur është shpoll, Kosova shtet pavorë dhe sovran. Prom edhe sot se nuhet dhe ko tendencë rendi kushtetues me u thy. Andaj këtu duhet me reagu të gjithë, sigurisht që e kem alarmu dhe kem reagu në kur. Shpëtim për demokracinë e ka komentuar kryetari i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Besnik Tahiri dështimin e kuvendit për zgjedhjen e presidentit. Nuk munguan akuzat ndaj kryeministrit Albin Kurti për keq përdorimin e foltores dhe për përpjekjen për të hedhur fajin mbi opozitën. Dhe në seancën e fundit, kryeministri i Kosovës e përdori respektivisht e keq përdori foltoren duke e goditur skajshmërisht opozitën, duke u mundu me hudh fajin tek subjektet politike opozitare në një gjendje bukur dëshpruese dhe bukur tronditse, të cilën e solli vetë në Kosovë. Pra, edhe sonte u shpreh mlefi cili buron nga nevoja e tij me marrë dhe me pas pushtet. Pas dështimit të seancës për zgjedhjen e presidentit, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku akuzoi sërish vetëvendosjen se nuk e deshej Vjosa Osmani që të jetë sërish president e Republikës. Na janë kërkuar në shkrimet, janë ofruar ato në shkrime, por në fund, në thelb të problemit, është parë që ky emër, pra Vjosa Osmanit, është synuar më tepër si kurum për një president që ata e qunin karate. Ne Vjosën nuk e shohim si kurum për presidentin e tyre që tashmë i kishte votat e tyre, e shohim më shumë se kaq, si presidentin denjë të Republikës Kosovës, por këto vota nuk e dhanë nga lëvizja vetëvendosje. Sonte ndër tjerash, u pa dhe një keq përdorim institucionit më të lartë të vendit, të kuvendit, në mënyrën se si u udhëheq ky proces, me një monolog një partijak natyrshëm, me gjuhë çoroditur gjatë gjithë ditës nëpërmjet konferencave për shtyp, që më së paku të lënë shajën e bashkëpunimit e idesë për konsensus. Gjithsesi, ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.